Sipas autoritetit portual Durrës, gjatë 12 muajve janë përpunuar rreth 3.882.000 tonë mallra gjithsej. Referuar të dhënave statistikore, vetëm në terminalin perëndimor janë përpunuar 268 anije me rreth 808.000 tonë mallra të ndryshëm ose 35.000 tonë më shumë se gjatë 2019-s. Ndërkohë, në terminalin lindor gjatë periudhës janar-dhjetor 2020 janë përpunuar 153 anije me 733.000 tonë, kryesisht mallra rifugjo. Është shënuar po ashtu një rritje krahasuar me vitin 2019 me afro 77.000 tonë mallra më shumë. Po të njëjta të dhëna saktësojnë se shifrat e mallrave të përpunuar kanë pësuar rënje në terminalin e kontenierve dhe të tragjeteve krahasuar me vitin parardhës. Masat kufizuese nga vendet e BE-s për shkak të pandemisë së COVID-19 kanë patur ndikim në transportin detar në mesdhe, duke shënuar rënje të numrit të udhëtarëve dhe të volumit të mallrave të përpunuar përmes kontenierve.